Valla, shac, jam knaq, veni i mirë i shkon. Pua, sa mirë ti e knaqë, se mu veç nerva më ke shku. Ju hesha atë të pula, ju thejshe pe marrë shironin pe qej të shpia, veç pa lidhe ke fyllë, shac. O, shac, veni i mirë i shkon, kqyre, kqyre, sa kom hongër. Edhe shac, me mujt me marrë babën e nonën mi qu, edhe ata ishin knaq be, me kqyre aty. Pë, se krejt rrugën mëtën, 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 kana mi shu edhe ata dhe ka dalë se ti ki me eksplodu që tash. Shac, apet kana me shku. Pë, kana me shku. Oj, ngja Selvi! Pasha, a barbuna, oj barbuna, edhe që të mrana jena. Po, pretaj mi ashel derën. Hajde, Orbën, hajde. Qysh bre? S'po deli mi qelë musafirit derën, a? Pasha koli dhe e shale vetë. Oj, Orbën, si e musafir të, në shpi si e. Po, bre, veç hajgare pak, avni po kam Dreqi, qeti, dreqi. Qa të vyti nona që thire? Ha? Nona që thire, qa të vyti? Ha, po, do thonë të kosit bre, erdha me marrë se do më prish ata tome. Qa po li po gips? O, shujbe se s'merr vesh ti që është. Që Valbën që në të bitë thorme. Hajde, bre. Ko, sheqer pa marrë vesh diçka. Ha, u gëzofsh. Qka janë këto moj? Hajvar. Hajvar? Pë. Ku e mort? E kena marrë të mulla igër. Amo këme rajt më të në shekën bone. Te kush e ke marrë? Të mulla igër, restorani, a pëdzen. Ha, po, moj, po, moj, jam konja 2-3 herë në aty, po, e di, e di. E ata ti e pëna? Pë, i ka marrë kë gipsi jam, më ka bë hërë. Pse? A, se shkaj ka atë të shorona, thej ke pe marrë një shoran pe qaj të shpia. Ku, tani shkaj ke të kësi që shefale, jo, mara. Të mejtë, pat li gjona pe dzen, shkaj ke marrë ke, i shet ke qështo të bluza, e faj ke pe marrë me veti të shpia, pa ja qaj nones. Shi, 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 shi. E ti ke në restoran me Avnina? Po e quva. E pse shkojshe me to, moj? Po se më të nuk është, këta sha po bëjën e nuk po hojnë, edhe nuk desha sha me bo bëk, e i thash shu gips ka me qu të mylla i gërë. No, është mirë ja ke bo, mirë se gjyna, s'u dalë kur. U knaq pak. Pë, knaq veç edhe mu më ka plos. More, qik, mos pe vrejnë Selvia që se ke bo ti këto? Pa ju mëra pa ku e vrejnë më të pasha dera jo veç i tha me kom bone. Në, një, një, mirë shumë. Se shkova une, e vi ma vonë, hajt. Pa ka dalë me ja ki me mor ata torën fkë, si ta shake ata. Se mi, vi ma vonë e marr ata, se pas na harru bukën në furr.